Mirëmëngjes nderuar teleshikues, jemi në kohë për të zgjuar këtu në News 24. Sot është dita e shtunda, të shënon 4 tetor 2025, është dita e 277 e vitit. Dielli sot ka lindur në orën 6:40, ndërkohë që do të perëndojë në orën 18:18. Sot jemi gdhirë të paktën kryeqytet me një temperaturë relativisht ulët, 7 gradë, por pritet që ditën e sotme të ketë mos ketë vranësira dhe rreshje shiu dhe të kemi temperatura deri në 20 gradë, ndërkohë që do të ketë dhe mot me diell gjatë gjithë ditës sotme. Mund të jetë një ditë e mirë për të shfrytzuar për të dalë për gjithë ata që e kanë pushim. Ne do ta nisim si zakonisht me shtypin e ditës për të vijuar më pas në pjesën e dytë me telefonatat, në pjesën e tretë me avokatin Elban Duraj, me pyetje që ju mund keni dhe orientim juridik që ju mund kërkoni nga avokati nëpërmjet telefonatave në studio. Më pas në pjesën e katërt do të kemi këshilluesin e mjekësisë holistike Nikola Ndonin, i cili ka 115 orë, ka 5 ditë pa ngrënë bukë. Do na tregoj sot, shpresojmë që të jetë mirë një herë kur të vi, do na tregoj si e ka dalë, pse e ka bërë dhe çfarë benefitesh për shëndetin ka agjërimi. E nisim me panoramën fillimisht. Paketa ligjore, pallatet e reja, nuk ka ujë as drita pa marrë hipotekën. Dokumentacioni nuk do të ketë më hyrje të banorëve në pallatet e reja në rast se nuk janë pajisur me certifikat përdorimi dhe hipotekë. Kryeministri Edi Rama prezantoi dje paketën e re ligjore që pritet të ndryshojë mënyrën se si qytetarët do të hyjnë në pallatet e sapo ndërtuara. Sipas kreut qeverisë, nuk do të jetë më e mundur që banorët fillojnë jetesën në apartamente të reja pa pasur më parë certifikatën e përdorimit dhe hipotekën përkatëse, pa të cilën nuk do të ketë as ujë as drita. Faqen 9 gjeni deklaratën e plot të kryeministrit Rama dhe ndjen konferencën për shtyp të mbajtur me gazetarët. Sot është ditë e shtunë, bashkëngjitur me gazetën Panorama, vjen suplementi Panorama Plus pa asnjë kosto ekstra, me lajme nga botaroz nga vendi dhe jo vetëm personazhe, foto ekskluzive e të tjerë. Parashëvi Simaku anulon vizitën në Tiranë, zbulohet shkaku. Dalin emrat pretendentët për të fituar festivalin e RTS-s. Viola Spiro shijon pushimet me familjen, moderatorja prej kohësh single. Faqe 13 deri në faqe 20 materiali i plot. Personazh Ronela Hayati largohet nga Shqipëria, jeta e re në Kanada me të dashurin. Këto dhe shumë zhvillime të tjera i gjeni në brëndësi nga faqja 13 deri në faqen 20 të gazetës Panorama ditës sotme në suplementin Panorama Plus pa asnjë kosto ekstra. Shohim titujt të tjerë. Zgjedhjet, Rama ndan detyrat e zonat, emrat e Berishës për Tiranën, Partia Demokratike nuk do të bojkotojë. KQZ zgjedhjet e pjesshme do të kushtojnë 306 milion lekë. Në faqet 2 deri në faqen 4 materiali i plot. Birën, qeveria synon të kufizoj kontrollin gjyqësor mbi vendimet e inspektoriateve. Faqen 5. Diplomacia, Bashkimi Gjerman në kujtimet e kancelarit Helmut Kohl, nga Xhezair Zaganjori në faqet 10 dhe 11. Dëshmi historike, një princeshe europiane në New York, filmi kushtuar Donika Kastriotit në faqen 12. Shohim dhe hapësirën opinion, rotacioni i ndaluar nga profesor Edmond Panariti. Genzburimi, po sikur gafa e Ramës ndaj Trumpit të ishte e paramenduar. Në faqen 22 dhe Leonida Mërtiri, pas përgjigjes me Europën apo me Rusin, në faqen 22. Këto ishin titujt kryesor nga gazeta më e madhe shqiptare, gazeta Panorama, e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend, bashkëngjitur me të ditën e sotme dhe suplementi Panorama Plus pa asnjë kosto ekstra. Ne do të vjojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, është Radha e Telegraf, shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. QSUT do të jepet oligarkut me koncesion, thellohet korrupsioni në shëndetësi, gati plani për dhënë me koncesion QSUT-n, gjoja tek një kompani e huaj, por që pas saj fshihet i njëjti oligark që kontrollon 2 nga 4 koncesionet korruptive në shëndetësi me vlerë mbi 600 milionë euro.
që janë nënhetim nga SPAK, ndërkohë që edhe zyrtarët e shëndetësisë në Shqipëri nuk i besojnë mjekësisë sonë, pasi po ikin jashtë për kurim me lekët e popullit, pasi ky sistem nuk garanton trajtim dinjitoz për pacientët me tumor, por i ekspozon ata ndaj riskut, ndërsa importuesit farmaceutik po abuzojnë me cilësinë. Në faqet 6 dhe 7. Skandali mira kilogram mish kërnacka e hamburger me salmonel mbushin tregun. AKU, e cila pranon se vetëm gjatë muajve të parë të 2025-s janë konstatuar ngarkesa me salmonel. Fillimisht u identifikuan në rreth 4500 kg fileto e ngrirë derri, 2000 kg qofte zgare, si dhe 3200 kg mish i grirë, 50 kg hamburgera dhe 13.000 ton mish nga Brazili. Nga vetingu në AKU dhe tashmë në kuvend, Jasi Olsi Komici fsheu emrat e oligarkëve që po na helmojnë me salmonel. Në faqen 5, materiali i plot. Agolli i Fondit Shqiptar të Zhvillimit hap thesin për tenderin 6 milion euro që do i vër kazmën stadiumit i Marës, duke e kthyer në parking betoni. Inxhinieri Suftushe nafta ka squfur dhe jo acid sulfurik, por ja që nga shkencëtarët e qeverisë mësojmë më mirë për kontratat korruptive. Kritiku i artit Agim Janina, xhirimet e filmit me Bekim Femiun, Irena Papën dhe profesor Bardosh Gaçen të shpella e Odiseut dhe rjetësimi sot. Faqen 9. Partia Socialiste Edi Rama, hapësirat publike janë me ligj të banorëve. Lavazhet, parkimet dhe muret do të prishen. Banorët të denoncojnë për çdo pllëm tokë që zaptohet. Niko Peleshi pret presidentin e Letonisë angazhim për sigurinë. Spiro Pali, Franca e Gjermania mbështetëse tona drejt integrimit. Në faqen 2. Speciale nga Bujar Qesja, flet 92 vjeçari Palush Gjoni, një jetë mes miqësisë dhe kujtesës qytetare, fabrika e duhan cigareve Telat Noga, një histori e madhe, si lulëzoi drama e mbylljes dhe mjeshtrat e saj, rënjët dhe fëmijëria në një durrës të vogël. Mjeku në familje, si të parandalonin piksjen e gjakut, sklerozën dhe helmimet, receta për alergjitë e sezonit, rrullat, faringitin dhe diarren, studim i ri për epilepsin dhe menopauzën, në faqet 14 dhe 15. Këto ishin titujt kryesor nga Gazeta Telegraf për ditën e sotme. Ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, është radha e Gazetës Dita, shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Një dramë që trondit, vetë sakrifikimi si përgjegjësi ndaj jetës së tjetrit. Nga përparim Kabo, kur njeriu ecën brenda vetes, ai do që të ndjej, të takoj lirin, të njohë dhe rinjohë veten, të kuptoj ku e ka burimin drita e dinjitetit. Ndaj, për njeriu në jetë ka 2 pelegrinazhe. Faqet 13 deri në faqen 15 materiali i plot. Deklaratat e papritura Erion Braçe, çfarë po e vret Partinë Socialiste? Mandati i 4, triumf apo fillimi i fundit? Braçe zbulon një parti në rënim, karrierat pamerituara, metoda klanore, përjashtime dhe shpallje armish, marrëdhënie njerëzore mizerabël. Disa paralajmërime që duken si rufe në qiell të hapur, sepse pas 11 majit, Partia Socialiste ka një fuqi që s'e ka patur kurrë më parë, por deputeti veteran flet për fenomene jo qartësisht të dukshme në publik. Në faqen 2, materiali i plot. Për kandidatin e vetë shpallur, mos e të lëndisni më hasimen, ja çfarë po kërkon në të vërtet Berisha për Tiranën. Identiteti ideal i një figure brenda PD-s që duhet bëhet kryetar bashkie, është dikush që Berishën e bezdis si besnik, por që duhet heq qafe protagonizmin e tij. Thellë, ai nuk po kërkon dikë që të bëhet kryetar. Në faqen 3. Histori, 4 tetori 37 dhe Asim Vokshi, simbol i antifashizmit, sot më aktual se kurrë. Kujtes për shqiptarin e rënë në një nga betejat më të përgjakshme të luftës në Spanjë.
faqet 16 dhe 17. Tituj të tjerë, infrastruktur, miratohen tarifat për tunelin e Llogaras, kush paguan dhe kush përjashtohet. Nga 100 deri në 5.000 lek, tuneli bëhet me pagesë, lista e mjeteve që nuk përfshihen. Në brëndësi, një hero në Kosovë i harruar në Shqipëri, nga Shaqir Vukaj në faqet 18 dhe 19, çfarë u diskutua mes Shqipërisë e Azerbajxhanit? Ekonomi. Paralajmërimi, kujdes nga këto pajisje, mund të vjedhin kartën bankare edhe brenda xhepit. Eksperti shpjegon pajisjet post pirate që u grabisin nga kartat që mbanin në xhep e në çantë. Në brëndësi, 1 në çdo 3 persona vuan nga një alergji, rritje e fortë. Çfarë duhet të dimë për kancerin e gjirit? Nga rubrika e shëndetit në faqet 20 dhe 21. Me rubrikën e shëndetit e mbyllim këtu pasqyrën e titujve kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Do të shpendosemi tani te një tjetër gazetë e përditshme, është radha e gazetës Sot. Shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Spartak Ngjela paralajmëron zhvillime të forta brenda Partisë Demokratike për zgjedhjet e Tiranës. Ja si plani i Sali Berishës rrezikon të djegë një figurë të njohur. Në faqen 6. Revolta e Bamir Topit, ish presidenti e cilëson PD-n si zis sovjetik dhe kërkon largimin e Sali Berishës, ja çfarë fshihet pas trajtimit mizor ndaj Veliajt. Në faqen 4. Ushtari Imir Begaj, çfarë thonë juristët dhe konstitucionalistët për dekretin për zgjedhjet e Tiranës, ja ku gaboi presidenti. Në faqen 8. Rama mbledh strukturat e PS-s për Tiranën, nxjerr në terren peshat e rënda për të mbështetur Manastirliun. Kryeministri tenton të lajë duart me Erion Veliajn, ultimatum socialistëve të mos komentojnë dekretin e presidentit. Alternativa e vetme e PD-s është bojkotimi i zgjedhjeve të Tiranës pas dekretit të presidentit Begaj, humbja e kryeqytetit për Sali Berishën e sigurt. Kandidatët ngurojnë të hyjnë në garë përballë Manastirliut. Në faqen 7. Ja lidhjet e Olsi Ramës me Arjan Dojën dhe grupin e Rumit Shiakut, deputeti i Partisë Socialiste u fut në listë të sigurt nga bandat e Durrësit, ku pjesëtar ishte vllai i tij. Si Edi Rama vendosi shtetin në shërbim të tyre për të grabitur 254.000 metra katror pronë. Tituj të tjerë. Shtëpia e bardhë indiferente ndaj taljes së Ramës. Këshilltari Trump paralajmëron shpërthimin vulkanik të dosjes McGonigal për kryeministrin shqiptar. Evi Kokalari tregon çfarë fshihet pas taljes së Ramës me presidentin Trump, si lajthitja dhe arroganca do t'i kushtojnë shumë kryeministrit. Odise Plaku ka ardhur koha që e drejta e autorit të zbatohet me lishmëri pas një hezitim dhe në veprat skenike. Në faqen 18. Këto ishin titujt kryesor nga gazeta Sot për ditën e sotme. Ne do të vjojmë tani me një tjetër gazetë, këtë herë të përjavshme letrare kulturore Ex Libris. Shohim titujt kryesor të saj. Arti i të mësuarit përmes gabimeve, edukimi, identiteti dhe letërsia nga Domenico Starnone. Intervistë ekskluzive e shkrimtares dhe përkthyeses Mimoza Hysa me rastin e botimit në Shqip të romanit Mirëbesim. Dritroa Golli dhe poezia botrore nga Gim Vinca. Panairi i parë i librit Shqip në Amerikë, kontributi i çmuar për kulturën i Vatrës nga profesor Sokol Paja. Shënime për librat Niko Kacalidha, Olimpi dhe Golgota, një dëshmi e historisë kulturore nga Gjorgja Karvunaki. Mikpritje e vizitorit të papritur, libri Vizitori papritur i Rok Ndojës nga Lek Tasi.
Luan Topqiu dhe libri I tij për Lazgush Poradecin nga Kastriot Kotoni. Mesazhet e romanit Vajzat e Mjegullës, fjala në promovimin e romanit të Amigdokles në Athinë nga Thanas Medi. Për librin me studime dhe eseje Rrjedhave letrare, një ditë kuvendimi me Ymer Qirakun nga Josif Papagjoni. Ali Pasha dhe Zonja Vasiliki, tabloja nga Georgius, përktheu Anton Papleka. I huaj, një libër I munguar dhe një liri e humbur nga Artan Nati. Fjala fest, letërsia shqipe në Milano nga Fabio Massimo Rocchi dhe Ndue Ukaj. Bibliotek Mehmet Kraja, rënja e marksizmit në Shkodër, Fatbardha Mursi, nderi Kalursiaki poetit, Ana Ospelt, Lulet fshehura, përktheu Ana Kove. Sali Bashota, dita e rikthimit, Bahri Myftarit, Falja nga djalli, Ylli Pango, Dy tregime dhe Arben Meksi, karikatura e së shtunës. Këto ishin titujt kryesore dhe nga Gazeta Letrare Kulturore Ex Libris. Ne do të vjojmë tani me një gazetë tjetër të përditshmja më e madhe sportive në vend, Panorama Sport. Shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Silvinho nuk ndryshon, dua vendin e dytë në grup. Trajneri kombëtares zbuloi listën e të grumbulluarve. Risia është Klismancake. Braziliani, Serbia jo vendimtare për Shqipërinë. Për Dukën flasim. Në faqet 2 dhe 3 gjeni deklaratat e plota të trajnerit kombëtares në prag të sfidës me Serbinë. Krye artikulli Panorama Sport. Derbi Vishet Bardeblu, Tirana, zbor Partizanit. Partizanit Tirana 0-3. Skuadra e Bordinit I bën treshin të kuqve, demat shfrytëzohen dhe janë në krizë totale. Shpërfytyrohen. Milinkovic I dorëzohet dhe bën gati valixhet, do të flasë me drejtuesit për të ardhmen. Halili çmendet premio 20.000 euro dhe vendos objektiv 3 takimet e ardhshme. Koreografi tifoz që shpërthejnë ndaj skuadrës dhe një vizitor nga Barcelona. Në faqet 4 deri në faqen 6 të gazetës Panorama Sport ditës sot me gjeni detajet nga takimi I ditës djeshme. Dinamo Flamurtari, Ali kërcënon Kuqezint, Bërdariç gati të largoj Garcian. Teuta Bylisi, Beshira I paralajmëron Bylisin, miqt ngren Kurthin në faqen 8. Të dielën Egnati asynon pokerin, Vora është testi I radhës. Java e 6 e kategorisë superiore, dje si që thamë Partizani Tirana 0-3, sot luen 2 takime, Dinamo Flamurtari dhe Vllaznia Elbasani, ndërkohë që nesër, Vora Egnatia dhe Teuta Bylis. Kategoria e parë, luftëtari shkrep në Pogradec me një fitore dramatike. Urbina Sitlaçi shpërdoron avantazhin, Bicaj debuton te Lushnja. Java e 6 e kategorisë parë, dje Pogradeci luftëtari 2-3, Laçi Apolonia 1-1, ndërkohë që sot luan 4 takime të tjera. Iliria Besa, Skënderbeu Kuksi, Burreli Korabi dhe Lushnja luan me Kastriotin. Formula 1 në Singapur, incident Leclerc Norris, Piastri dominon në FP2, faqen 15. Titujt të tjerë. Sot Vllaznia Elbasani në orën 19, Mala, synojmë Kreun, Gvozdenovic fshihet. Itali, beteja për Kreun, Juve Milan dhe Serie A. Interi Kivu, kam gjetur ekuilibrin, dyshime në sulm. Spanjë, Xhamali thyet si Chelsea, Alonso kritikon Realin. Titulli I fundit vjen nga Anglia, Chelsea-Liverpool, një sfidë për kthesën.
Këto ishin titujt kryesor nga gazeta më e madhe sportive në vend Panorama Sport, e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në Shqipëri, ndërkohë ne do t'i rikthehemi tani edhe një herë titujve kryesor të gazetës më të madhe shqiptare, gazetës Panorama. Paketa ligjore, pallatet e reja, nuk ka ujë as drita pa marrë hipotekën. Dokumentacioni nuk do të ketë më hyrjet banorëve në pallatet e reja në rast se nuk janë pajisur me certifikat përdorimi dhe hipotekë. Kryeministri Edi Rama prezantoi dje paketën e re ligjore që pritet të ndryshojë mënyrën se si qytetarët do të hyjnë në pallatet e sapo ndërtuara. Sipas kreut qeverisë, nuk do të jetë më e mundur që banorët të fillojnë jetesën në apartamente të reja pa pasur më parë certifikatën e përdorimit dhe hipotekën përkatëse, pa të cilën nuk do të ketë as ujë as drita. Në faqen 9 gjeni materialin e plotë. Kryeartikulli i Panoramës për sot vjen nga suplementi Panorama Plus. Sot është ditë e shtunë, bashkë ngjitur me Panoramën vjen dhe suplementi pas një kosto ekstra me lajme nga bota roz në Shqipëri dhe jo vetëm personazhe, foto ekskluzive nga paparazzi, shkrime lidhur me thashë themet që bëhen në këtë botën e showbizit shqiptar. Kryeartikulli, parashjevi Simaku anulon vizitën në Tiranë, zbulohet shkaku. Dalin emrat pretendentët për të fituar festivalin e RTS-s. Viola Spiro shijon pushimet me familjen, moderatorja prej kohësh single. Personazh Ronela Hayati largohet nga Shqipëria, jeta e re në Kanada me të dashurin. Nga faqja 13 deri në faqen 20 gjeni këto dhe shumë tituj të tjerë interesant në brendësitë gazetës Panorama. Tituj të tjerë nga Panorama: zgjedhjet, Rama ndan detyrat e zonat, emrat e Berishës për Tiranën, Partia Demokratike nuk do të bojkotoj. KQZ zgjedhjet e pjesshme do të kushtojnë 306 milion lek. Birn, qeveria synon të kufizojë kontrollin gjyqësor mbi vendimet e inspektoriateve, faqen 5. Diplomacia, Bashkimi Gjerman në kujtimet e kancelarit Helmut Kohl, nga Gjezair Zaganjori në faqet 10 dhe 11. Dëshmi historike, një princeshe europiane në New York, filmi kushtuar Donika Kastriotit. Shohim dhe hapësirën opinion, rotacioni i ndaluar nga profesor Edmond Panariti. Genzburimi, po sikur gafa e Ramës ndaj Trumpit të ishte e paramenduar. Leonida Mërtiri, pas përgjigjes me Europën apo me Rusin, në faqen 22. Këto ishin titujt kryesor nga gazeta më e madhe shqiptare, gazeta Panorama e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend, bashkë ngjitur me të dhe suplementin Panorama Plus pa asnjë kosto ekstra. Ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me telefonata në studio.